Deputetët socialist do të vlerësohen nga ndarësia e partisë jo një, por tre herë është kujdesur të theksoj kryeministri Edi Rama në asamblen partis e partisë socialiste. Qëllimi i këtij vlerësimi ka sqaruar kreu qeverisë dhe jo vetëm për të kuptuar ata se çfarë mendojnë, por për të përmirësuar vetveten. Vlerësimi do të nisë në muajin nëntor për të vijuar në janar dhe në fund të shkurtit. Në filtr do të jetë dai vetë, ndërkohë që ka njoftuar dhe përhapjen brenda partisë, ku të gjithëve do i jepet mundësia për të qenë deputet në siglën e socialistëve në zgjedhjet e 25 prillit. Ne do të japim antarët partis mundësin të vlerësojnë të gjithë dhe në tre cikle, jo një herë, jo një herë, tre herë, antarët partis du të vlerësojnë qeverinë, mua, pa tjetëm, për të kuptuar jo thjesht se qarë mendojnë, por mbi bitë gjitha për të kuptuar se ne jemi të vedishëm që sa shumë akoma ka për të bërë në raportin me ta. Dhe naturisht ne du di apim të gjithve, jo vetëm antaret partisë, po të gjithë të tjerve, njerëzve që janë në teritori, njerëzve që janë në kreacion, të drejtën që thonë unë duat bëjmë deputetit e partit socialiste. Në zgjidhjit e 25 prilit, asë njëra nga partit nuk është kandidate e mundshme dhe as e denjë për të qënë në koalicion me partin socialiste. Ne nuk kemi parti për të bërë aleat bashkë, s'kemi. Askush që ka partitë politike që janë so votuar në Shqipëri nuk plotëson kushtet për të qenë alatiun. Askush. Rama prezantoi shtyllat kryesore mbi të cilat do të bazohet plani i Partisë Socialiste, si infrastruktura, transporti, energia, burimet natyrore dhe digitalizimi.